sushi. Ja. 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 Familje malë? Pa tjetër. Familje malë? Kam 4 shuna, 4 goca. Ti kesh me jetë, ti kesh. Po me dimrin që keni kalu me qanë ngrofene. Po ma kanë ilon që? Aq? Që? Veç pa të, e? Veç me këta. 11 veta këtu fleni? Po, po. Që, shefe, shefe mija. Kur që këtu stoni, trofë. Shefe mija. Aja pëse o stot po, këtë një këmë dhëtë në erë të jeti dorë. A një shpijer, një diska të kohë. Po këto janë kushte me vërtet pavesueshme dhe vjen dy herë keq sepse familjet me shumë fëmijë duhet kemi shtetet veçantë. Janë mush listë plot, nuk di vish ma ka kokën me grushta, më shku më myt. Unë vet jam invalid, si jam ja përum për zemër. Po. Po, po nusja? Dy herë jam ja përum. Nusja edhe pa punë. Shkon te kryetari më an ku kryetari thot, po po, për mashtrues nuk ka nevojë. Çfarë ta kish më ma thon, tu më taman si burrat. Si ke emrin tuaj? Antigona. Antigona, paske shumë bukur. Çfarë pengesë ke që të shkon në shkollë? Po. 6 vjeç, ë? Në shkollë klas parë? Mhm. E ke qejf shkollën? Po. E di ti që gjona do bën më mirë apo jo? Do bën shumë më mirë. Do kaloj e gjitha kjo. Shteti që s'kujdeset për fëmijët është i baba i keq që s'do më jetë për familjen. E vërtet. Për fëmijët do të kujdesohet gjithë secili, si demokraci socialista. Mashu po të japi fjalë tu në shpitalet. Nuk ka për të ngel fëmi shqiptari, bi e birë shqiptari pa studiu për shkak gjendjes ekonomike të prindeve. E kemi gati planin. Ju falenderoj për mikpritjen. Ju falni që ose ju, ju shqetsova. Ja, mja kesë. Falinez për respektin. Mja kesë.